Ku menu për shembull si bëhet mirë diçka mas lufte, edhe më thy për Gjermani, nuk kem hi mrena të dhonë roje, të qelë rova, të bëjt lista, të qelë bunker në Reshtan. Edhe mas pari veteran s'jam të marrë, kanë ly pare. Po mirë me dalë, me bujqësi ka pak në punë, shkoj ka pak, me ko gjine me në si le për marak bëhet. 20 tjera penzion, ej, a janë ata normal, ma, a kanë fëmijë, a janë gjinë ata shkojnë të bëhet. Të jenë roje me rrugë pushkën, 42 lep që pjellë në qëto vite, tani një e shes, a një e preq. Qa është? Met këtu në këtë katon, naj Po kush. kanë met, po jo, vëlla, kanë ikë shumica. Ka janë të shku. Që ke Gjermani, aja, që ato krejt janë batal, krejt që ato janë asë një njeri veç vinë verës një javë, as një Edhe javë jo, hecin. edhe shkojnë detin. Përshëndetje për krejt, jena në fshatin Breshanca, edhe jena taku me Nazmi Bytyqin. Nazmi Bytyqi. Qysh je batë Nazmi? Mirë, mirë, mirë. Me thonë. shnet? Po mirë, me thonë mirë, po qysh ku menu, jo mirë. Pse bre, qysh ke menu e qysh s'dol? Po ku menu për shembull si bëhet mirë diçka mas lufte, edhe më thy për Gjermanie, me 2 mars më thy për Gjermanie, me 28 ka krizën Drenicë, me 2 mars më thy për Gjermanie dhe një vit në fshatin Breshanc, 20 shtëpi, e din edhe fshati që nuk kem hi mrena të dhonë roje, të qelë rova, të bëjt lista, të qelë bunker në Reshtan. Edhe mas pari veteran s'jam të marrë, kanë ly pare. Kanë lyp Po, para. pare, kush ka pas pare, ka dhonë dhe u kry. E dyta, për shembull, Pi Gjermanisë si kthye. po, 91 nuk kanë largu shit pi pune. Edhe më shku në Gjermani. Se këto më në fillim ka vitë me cik. 91 më kanë largu masë e dhunshme, të thëtë Shka pi ke punës, punu ti në kum atë punu në Obi, ndërmarrjen bujqësore industriale Sohareka Shirok. E dyta, jem kthy tani me 2 mars, me 28 në Drenicë ka krizë, me 2 mars jem kthy një vit që mi mrena, edhe s'jam të marrë kur gjë, tash më donë penzion, 120 euro më kanë qitë, 2 herë i largun për pune, ku bëhen kjes, kur A masa kështu nuk për kam marrë. veteran, për kur gjëhet Ja, s'tas. ja, Shumë keq. ja. E dyta, tash më donë penzion, 120 euro, I ke bo 65, a? po, 66, 66. edhe ku më bëhen kjes, kush masa nuk ka marrë. Kush masa veç hajgare kanë bon, sot po mirë me dalë, me bujqësi ka pak, në punë shkoj ka pak. A po bon? Po, mos më bon betja si dikuna. Tash ka me është? bo, shteti nuk o të marrë masa kur gjë. Qëto dy me ty, a? A? Qëto dyja me ty, Po, a? dy edhe dy në mrena i kam. A po të ngojnë? Po, po, mirë, mirë, me ko gjine me në si le për marak bëhet. Po thua. Po, vëlla, po, po gjine kësë janë kërka heq. Qysh kemi menu mas lufte, kërka nuk janë heq, a në tokë të bukës nuk janë, a? I kemi, kogja kemi kesh kit veç, në 81 në hinë punë, çfarë drejta kemi pas, për shembull parat e fëmijë ku po, i marr po, rrogën e 13, po në përshim, krejt senet i kemi pas, tash 2026-a, mes me pas as penzion, mes më interesu me, a jetohet me 120 euro penzion, ej, a janë ata normal, ma, a kanë fëmijë, a janë gjinë ata shkojnë të bo. Për veti i morën ka 3.000 euro, i morën hinë e dalin, ka 2 minuta hinë e dalin pi kuvendit, i morën ka 3.000 euro, e popullin e kanë lënë, plesht i kanë lënë me 120 euro penzion. O morë për ta. Marrë, vëlla. Ka zënë, ko që morën për ta shkojnë të bo, a? Morë për shas zotën për ta shkojnë të bo. Ja, po më kallëzon pak për kur u ktheve ti. Po. Që u ktheve në Kosovë. Çka bëjshe këtu? Ka u gjenshe ti? Unë si më kthy mas një dite, kanë marrë vesh që më kthy për Gjermani dhe më kanë thirrë ora 11, Muhamet Bytyqi dhe Fadil Bytyqi se me tishtë, më kanë thirrë në ora 11 që atje poshtë në katon, më kanë thirrë me dal. Kur dol aty, veç më kanë thonë pushkën, më pisonte të jenë roje me rrugë pushkën, edhe pjatë Ti e koni ditit, vesht, a? De, ja, se më koni vesht. Veç me punë. Veç këtu rova, e kështu, për shembull roje që më thonë natën, rova, ku më bëjt lisa, bunker në Reshtan, a ku një farë bunkere, kanë pas qenë në Reshtan. Sareka edhe se roje kështu i veshën si më konë, ama kështu roje ku më thonë në stop pa ndal hiq. Se fshati jonë unë shumë i vogël, e tani gjithë nuk ka pas, e u duke gati për natë roje me dhonë. Me nejt. Po, edhe atë ditë që më thuj për Gjermani, mas një ditë më kanë thirrë edhe më një vit dhe kry lufta, më në Me push në krah. Me push në krah, të qelerova, të bëjt lista, e të në mu ushtrisë. Edhe mas mbrami se jam të marrë kërgjë. E qështu. Edhe u ktheve, Qu ktheve ti për Gjermanisë? Vetë deshe mu kthy, a? Vetë u ktheva me 2 mars. 28 ka krizë Drenicë, me 2 mars unë u ktheva. U ktheve. Po, e qështu. Tash po mirësh këtu me bujqësi ka pak, a? Tash unë, me bujqësi ka pak, me shtërlev ka pak. Apo këto a pi mon për tomël, a për mish, a? Vëllai, për tomël ka pak, shkepi ka pak më shumë gati shkepi, misive, mo, çika, motra e shkepi, se me shit jo. Jo, a? Jo, e shes prej ka herë rrallë, a me shit tani në vjetri i shes. Po. Po, në bik. Me tomël apo shet tomël? Jo, tomël jo. Jo, jo, veç në kush, rrallë, po duhet me shkep dikun, për shembull, të tonët se të merren pare. Qa është? Ha? Të shkëma po punë hush pikane, po duhet me dhon ka pak. Qa është? Kështu. E, ma shumë për me bika, a? Me për mish. Jo, jo, le, qëto lep, unë s'moj bika, po lep që pjellin, veç po. dy lep që pjellin, se të vjetë, tani një e shes, a një e prej. Qa është? Po. A pja vlen me u marrë me këtë punë? Po, ja vlen. Ja vlen, për shembull se përpara ka ma, pak ma problema, ka se tash fusha këto batal, qyre fusha pi qëtu den pagarush, që gruni që atje unë, që gruni, apo she që atje, se pa shiti kositën. Po. Që atje unë jam jo. Po. Që gruni kom kosit sot, kom kosit që të shaun poshtë për lep, a në altë gron, po shihet në qyshi aty. E se krejt pi këtu den pagarush në batal, krejt, krejt therra mush, kush s'punon e s'intereson. A ka met këtu në këtë katon? Naj kush? Po kanë met, po jo, vëlla, kanë ikë shumica. Ka janë tu shku? Po kanë për jashtë më shumë badalën. Peshojnë në këto, po peshojnë në këto se punë ka që tash me desh me punu, ka punë. Kush do me punu, ka punë. Për të rritë, ka punë, mirë, po nuk e di ku ma problemi këtu, problemi u këtu i këti shtetit. Se shteti nuk ka interesim, tash për shembull ti e di shumë, shumë për shembull në për në për firma për zonë gjina pa mytën gjina kush masa nuk merr. Qa është? A që ajo? Sigurime nuk ka hiq. Flitet që 25 vjet sigurime, sigurime nuk ka hiq. Këtë problemi sigurime për zonë, për mytën, pa ikin gjina se me ka mirë që tash kush do me punu mirë. Amo me pas shteti pak mbikëqyrje që të që të firmet që janë, a kanë sigurime, a s'kanë sigurime, qysh pa vrahune, për shka pa vrahune, kush nuk o të marrë masa. Ti me bujqësi kështu, apo mirë është po s'lopëve, apo... Unë e thash, ka pak. Kina jo. i bashe të vogla. Bashe, po, dhe që ty, për she që tje, që po. tje, na, që tje mielli, ku më pashi, që të më nërë që kësë zidi, zidune, për she që ty. Po, po, Një bunor, për she një shakë që ty, që ty, po. edhe nalë që ty, nalë, po, jo, kum po që tje, pi bagarufë, që ka gja shumë, po, Batallë, me tani në këtë batallë nuk bën batallë. Me punu diçka? Jo, në punë që pa shkoj, një natë po e kam, një natë jo. Një natë po, një natë jo, po, një natë po, një natë jo. A pja vlen bile, po del diçka? Po mirë, nuk o keq. Mirë, 450 euro i kam, një natë po, një natë jo. 15 orë i kam pa kurorë, në gatë e kam. Faleminderit për ty, në për firmës Benaf. Mirë, nuk o keq, ta shkon, po duhet me punu, më 120 euro, unë kam lënë që shtu, unë s'jetohet me 120 euro, për shembull, se kam terapi, kam, kam kontrolla, prezident shpesh, duhet me bo kontrolla, analiza, duhet me bo shpesh, për shembull, që me bo po, operacion, apo din, po, duhet me bo. E të shka i t'je bo? Po, s'kam me thonë, bre, jem në vend punës, jem rrëzu, Një qenë aty a konë vend punës Shirok, aty thirret firma Benaf, Shep, si ku në është një. E, jem rrëzu të ngohet një qenë me lidhë, se aty në zona industriale, në shkolla teknike aty, në zënëse. Edhe unë të ngohet një qenë me lidhë, të ngohet me lidhë në bari, a konë bari madh, po kish pas armaturë aty në bari. Edhe të ngohet unë me hazë, s'di se në kom dha armatura, kom ra dishysh në durë, kom ra. Edhe se di më kam lu njështë. Ora 7 e 15 a konë mëngjes të la punën. Mëngjes. Edhe më e pash vetën jo mirë të pi aty të mjekin sa re, pi aty ja, tha nuk je mirë, atë më shku për Prizren. Edhe më shku për Prizren, më shku aty, më kanë bo analizat 11 natës, më shtinë operacion. Ka kry zorra. Të në aty fillimi të morit, atë që me thonë, më shkurt, kanë bo operacion 11 natës. Tash mirë? Mirë, nuk u keq. Ma si po mund me hec ka pak me po, punu. Po, nuk u keq, nuk bën me thonë keq, po nervozohet një ka pak me gjitha nalt atje, po çka me bë? Ja, ata i rujt Zoti, s'kem çka ju bojmë. Po, se ata ata për këtë popull s'janë të menu. Nuk. Sa banor më kanë këtë katon? Po i vëllai s'di për këto një në apshyra, qëtu. Qëto shtëpi qëtu, a? Që kjo është, që kjo Gjermani, aja, që ato krejt janë batall, krejt që ato që nena, asë një njeri veç vinë verës një javë, asë një javë jo edhe shkojnë deti, nuk asë një hiç, që nena janë do kushëni që nena janë, unë që aty poshtë janë dë shumë pak ka. Se kë 20 shpi, 30-40 shpi si ka katuni, po, po gjinë nuk ka. Shpia po marojnë sa pa mujnë, kqyre, përse të maru, kqyre. A krejt janë për jashta. Shpia të maru, dhe po do milion shpijat, a krejt janë për jashta, e qështu. E, Nuk ka. Përpara kjo fusha miell këtë në pagarush, kallamësh, gru, një, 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 Një vjet millke grun me krako, një vjet këllëmbësh, tash këtë në batall, këtë therë mush. Këtë therë, që. Na, Kqyre kjo çfarë toke këtu, këtë Që? therë, unë e kosit i kam pak me lep, që kom kosit nalt, që atje nalt që përshita e gruni jam, që atje që Po. kom kosit, sot e kom kosit të shona, kom përfuni, pas, rrethuar, se përshe, po, të shona, kom, sot e kom kosit. Bac na të falenderojmë shumë. Faleminderit për ju, po, Inshallah, e, unë që shka përshë, katastrofë. Problem u bo mira. Unë zërë, unë me këta A gjendje, kam ku di, unë fajrinia ku menu- që po ikin? Unë ku menu që ke kurti bën diçka veç pse jem dëshpëru dhe pitina, unë s'e kom besu. A kam fajrinia që po ikin? Jo, nuk kanë faj. Unë sot me pos mundësi, ku më bën 66 vjet, me pos mundësi pa ik nuk e la, po nuk kam ku me shku. O pa ik nuk e la dhe besën po ta jep që kurrë nuk kthejnë më qëtu. Jo që për diçka, mirë, unë tash, vend më e mirë se Kosova me jetu. Kërkun botë nuk ka. Me hongër, me pi, tana të mirë të Zotit janë. Gjenë më të qëse në Kosovë, kun botë nuk ka. Izëm, bac. Në kohë që beson në Zot qështu. Këtë të vërteta që shka për të thonë janë. Inshallah bëhet mirë na herë, për dikon, Ju të kojtin për nipat. A të kojtin ju. Gilanit, Ah. larg, Se le fshat? Malishev. Më në shef zhegër, ku më pas një vërë Po, Shkëlzen Zhegër. Musliu edhe një farë Bajram i Sërnicës, sa ka një farë Bajram, Bajram Ahmetia. Bajram Ahmetia ka punu si ka punu si ndoka si infermier ka punu. Më të ke punë, Ja, unë e i të ri, jam i dëmesh, unë qashtu, me po, dhe klin, Zhegër i për mas dish, zhegra, luftës. zhegra për Po, dish, e po. Sërnica për dish. Po, A? po. Ku më pas dy djetë mirë, ata e kom që mirë. Që emët kur se harroj kjo punë ka 80, a kon të 78-ën, a 80-ën, nuk e di, ushtarë që mi kon bashkë. Bashk. Po, me ta. Me Easy. të zegrës, se të për pak një tru një kofe, diçka. Heq, faleminderit. Pse, bre? Vallaj. Heq më thanë kështu. Kem punë qështu. O, e qështu. Ajo, ai përshëndesëm. Po, hajde, faleminderit për juve, inshallah kaloni mirë, inshallah bëhet mirë, inshallah ata pak i mbledhin me çka janë të bën, Se marrja e botës, problem. marrja e botës çka janë të bën që 20 darhine dalin, e rrogat i marrin nga 3000 euro, marrës për vjen të harami po që të parë që i merrni. E keni no popullin me 120 euro pension, haram pare ti po që ato që pi merrni. Veç pa hini pa dilni ka 5 minuta. S'pe bojnë kuvendin. E qështu. Bac.